Vucic nga New Yorku ka folur për rezolutën për Srebrenicën e cila është dashur të votohet më datën 2 maj, siç raportoi televizioni në një, ndërkohë votimi megjithatë u shty, sepse teksti i rezolutës po dërgohet për rishikim nëse vendet anëtare të OKB-s kanë dhe një propozim tjetër. Vucic tekson se Serbia me lobimin e saj shkaktoi shumë nervozizëm, por shumë njerëz në OKB domethënë ja doli të ndërlikoj pak gjërat. Nga ana tjetër ai kritikoi edhe një herë perëndimin, duke përmendur sërish se do të merrte çmimin Nobel, nëse do të ishte dorë nga Kosova dhe enklava serbe në Bosnjë-Hercegovinë dhe quajtur Republika Srpska. Esenca është pavarësisht se çfarë bëjmë, pavarësisht se si e bëjmë këtë, nëse nuk i përsërisim të vjedhat e tyre për popullin ton, ne do të jemi gjithmonë një faktor i keq dhe destabilizues dhe nuk e di se çfarë tjetër. Dhe nëse ishim ndorur nga ajo, pra që jemi serb, nëse ishim ndorur nga emrat dhe mbiemrat tan, ne ishim ndorur nga Republika Serbe, nëse ishim ndorur nga Kosova, nëse ishim ndorur në fund fundit nga Serbia, nga pavarësia jon dhe suvereniteti do të kishte marrë 3 çmime Nobel deri tani, do të bëhesha edhe i bukur edhe i mençur. Mund të ishte çdo gjë, vetëm nëse do donin ta bënim këtë. Pasi nuk e bëjmë atëherë jemi në më të këshin të botës, ka thënë Matej Vucic. I shefi Unikut Joakim Rucker tha se Kosova ka bërë arritje të mëdha që nga koha kur ai ishte shefi misioni duke përmendur mes tjerash mbështetjen që Asambleja Parlamentare i dha vendit për antarësimin në Këshillin e Evropës. Në Asamblen Parlamentare në Kije tregon se integrimi i Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe organizmat euroatlantike është duke përpunuar. E di që nuk duhet vendimi Këshillit të Ministrave, megjithatë ky është simboli i saj se si po progresojnë gjërat. I pyetur sa ka ardhur koha që Umniku të përfundojë mandatin në Kosovë, Rucker tha se Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara nuk do të pajtohej që të shfuqizohet rezoluta. Siç e dini, kjo nuk i takon Umnikut që të vendosë dhe mendoj se si Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara nuk do të pajtohet që të shfuqizohet rezoluta 1244 duke pasur parasysh dhe qëndrimin e Rusisë. Prandaj 1244 vazhdon të ekzistojë, edhe Umniku vazhdon të ekzistojë, por është reduktuar në prani që mund të themi simbolike, deklaroi ai. Mendoj se 1244 ka kryer misionin e vet dhe duhet të tërhiqet, por nuk besoj se do të ndodhë në muajin e ardhshëm. Megjithatë, më rëndësishmja është mënyra se si do të shkojë procesi i antarësimit të Kosovës në organizmat evropian, por edhe në drejtim të antarësimit në Kombet e Bashkuara. Dhe ende ka disa pengesa, theksoi Rucker. E duke folur për veriun e Kosovës, diplomati gjerman tha se është një interes të minoritetit serb që të integrohet në institucionet e Kosovës dhe të marrë pjesë në zgjedhje. Megjithatë, sipas tij, influenca e Beogradit po i ndalon ato. Ish diplomat serb vlerësoi se paraqitja e fundit e presidentit serb Aleksandar Vučić në Kombet të Bashkuara në New York do të mbetet i regjistruar në kanale diplomatike për sërinë e skandaleve që i krijoi me fjalorin jo diplomatik. Sipas ish diplomatëve në Beograd, askush nuk e kursye nga Vučići i madh apo i vogël dhe të gjithë në kohën kur pritet votimi në OKB për rezolutën për Srebrenicën, si dhe votimi në Këshillin e Evropës për pranimin e Kosovës në atë organizat, u çdo vot është i mirëpritur. Vučić mendon se me kolegët e tij të huaj mund të sillet, ashtu siç në Serbi, ndaj vasaleve të tij, ti quaj si të doj, por pas një pasoj. Në shoqëri të rregullta kjo nuk është mundur, të paktën jo pa pasoja, kanë thënë ish diplomatët serb. Siç shkruan danas e fundit në sërinë e skandaleve, është deklarata Vučićit në të cilën ai quan Slovenët të nevritshëm dhe që shkaktoi reagimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Slovenisë, por edhe të kryeministrit sloven. Por të gjitha këto, presidenti Serbis është dashur të kërkoj falje qytetarëve sloven me një por, a e refuzoj të kërkon të falje politikanëve sloven, edhe për këtë arsye e cëroj më të i mardhejt me Slovenin. Prokuroria Elbasanit ka arritur shkencërisht të provoj se personi vrarë më 15 orë të vitit kaluar në burgun e sigurisë lartë në Peshin, është Erben Leshi, teksa trupi i tij ndodhet ende në morgë prokuroria, e i mërëu detyruan të bëjnë akt ekspertimin për shkak të pretendimeve të familjarve, që pasi nuk e paraqiten për disa muaj për të rishur trupin, thanë se nuk i përket Erben Leshit. Verifikimi është bërë përmes gjurmëve të gishtrinjve dhe pas kësaj prokuroria Elbasanit ka nisur rezultatet IMLs që të njoftojnë familjarët për konkluzionin shkencor. Burime nga mjekësia ligjore konfirmojnë marrjen e konkluzioneve. Janë njoftuar për familjarët teksa do të pritet përgjigje tyre. Kujtojmë se 3 muaj pas vrasjes së fundit gritën një pretendim të fortë, duke u shprehur se kanë dyshime nëse trupi shëndet në morgë të jetë i tij. Në këto kushte, mes procedurave pambarim të kryera nga institucioni mjekësisë ligjore dhe prokuroria Elbasanit u vendos të bëjë një testë ADN-je.